Në një ceremoni madhështore, Teatri Aleksandër Mojsiu i Durrësit festoi 70 vjetorin e themelimit të tij. Artistë vjetër e të rinj, të cilët kanë dalë nga ky teatër ndër vite, i janë bërë bashkë për të përkujtuar 11 janarin e vitit 1953. Ku në godinën e Ishkinema 14 nëndori, nisi rrugëtimin teatri i qytetit, që sot është padyshim një nga më të rëndësishmit në vend. Një dokumentar i përgatitur nga regjizorja Driada Dervishi dhe Julian Shyti solli për publikun historikun e plot dekadave të këtij teatri. Mes emocionesh, u përkujtua gjithë aktiviteti artistik i këtij teatri, sot të madh, por që dikur me një trup me 14 aktorë profesionist luajtën pjesën teatrale Fajza nga fshati. Në aktivitet foli aktori i mirënjohur Mirushka Bashi, që emocionoi publikun dhe që gjatë fjalës së tij kërkoi që Teatri Aleksandër Mojsiu t'i vjet titulli nderi i kombit. Më pas u bën bashk aktorët Aishe Stari, Hysen Pashkhysa, Xhelal Tafaj dhe Sanie Hoti, të cilët interpretuan duke u shoqëruar me duartrokitje të gjata. Në këtë përvjetor, u nderuan me certifikata mirënjohje 16 aktor e regjizor të teatrit Aleksandër Mojsiu. Regjizori Adriata Dervishi tha se ky vlerësim vjen në nderim të punës dhe përkushtimit të tyre. Regjizori Haxhi Rama kujtoi rëndësinë e teatrit për qytetin dhe arritjet e këtij teatri ndër vite. Jen në përmendimin tim në lulëzim e sipër, domethënë, nuk është se ashtu. Pati një periudhë përpara që pati një çfarë themi si qoftë kështu, në fotografive një grop, po pastaj e kam marr veten shumë mirë dhe është ndër teatrët më të aktivizuar dhe më tepër premë nga pothuajse nga gjithë teatrët e tjera që ka bërë. Po kryesoria e kësaj dite nuk është, domethënë, kjo gjendja vetëm e teatrit, po një rezume, një përmbledhje të historisë së gjithë të teatrit 70 vjeçar. Janë fillojnë nga Nikolin Gjoja e deri tek Driada e vogël dhe e madhe, domethënë. Është pa dyshkim një ngjarje shumë e madhe, e rëndësishme për qytetin.